Në respekt të dy kërkesave të dy grupeve parlamentare, gjatë ditës së sotme jam konsultuar me shërbimet e kuvendit dhe jo të mjet, lidhur me rregulloren e kuvendit për raste kur vijnë dekretet të presidentit për të votuar kuvend. Dhe në asnjërin të rregullores nuk thuhet që dekretet e presidentit për emërime dhe çemërime bëhen me debat. Me që nuk e gjeta aty, ju kërkova shërbimeve të kuvendit precedentet parlamentar dhe më nxorën në vitin 1999 deri në 2018 janë zhvilluar 37 seanca plenare për emërime dhe shkarkime ministrësh. Konkretisht, në 99 3 dekrete, në 2023 dekrete, në 2001 2 dekrete, në 2003 26 dekrete, në 2007 17 dekrete, në 2008 10 dekrete, në 2009 4 dekrete, në 2010 9 dekrete, në 2011 10 dekrete, në 2012 8 dekrete, në 2013 9 dekrete, në 2014 2 dekrete, në 2015 7 dekrete, në 2016 7 dekrete, në 2017 23 dekrete, në 2018 2 dekrete, gjithsej 162 dekrete. Pra, në 37 seanca dhe në 162 dekrete emërimesh dhe shkarkimesh, edhe pse është kërkuar si sot, përsëri janë zhvilluar pa debate. Prandaj hap votimin për prezencën. Hapet votimi. Hapet votimi, vazhdo votimi. Mbyllet votimi, 76 vota prezent. Fillojmë votimin. Fillon votimi për dekretin numër 11027 datë 5/5/19 për shkarkimin e zonjës Senida Mesi, zëndës kryeministre. Hapet votimi. Mbyllet votimi, 76 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Dekret numëro 11-28 datë 5/5/2019 për shkarkimin e zotit Arben Ahmetaj, Ministri Financave dhe të Ekonomisë. Hapet votimi. Mbyllet votimi, 77 vota pro, asnjë kundër, asnjë abstenim, miratohet. Dekret numëro 11-029 datë 5/5/19 për shkarkimin e zotit Damian Gjiknuri, Ministri Infrastrukturës dhe Energjisë. Hapet votimi. Bushaj. Shtatë e gjashtë vota pro. Miratohet. Dekret numëro 11. Numër 11030 datë 5/5/2019 për shkarkimin e zonjës Lindita Nikola, Ministre Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Hapet votimi. Mbyllet votimi, 77 vota pro, miratohet. Dekret për shkarkimin e zonjës Mirela Kumbalo Funxhi, Ministre e Kulturës. Hapet votimi. Braçe Shalsi Brao, 76 vota pro.
Dekret numër 11032, datë 5 i parë 19. Përfaqësojmë.